Mos e le. Absolutisht. E pe Casey, Casey. Mos e le, mos e le se jam tu e përzonë, më përzonë. Po. Jam të largu, se që nuk. Dhe duhet, Po jo, mirë. duhet vëmendje. Po ja var Casey asaj, ta garant... Ja var në sensin në formë loje, kupto? Po, pra, po merr vëmendje shumë ajo. Po. Edhe atë s'duhet ta ketë. Se Po pra e ne ka ardhur për ti ashtu mu, ka mundësi për ato arsye. Po jo. Edhe prap doja them, të shkojnë shumë geta të rrjet. Duhet me qenë të kujdesshëm pra se. Po e kë, më ofendon, tha, do ta përdor këtë fjalë, po përdore më i thash, sa të dush. Shkon strip club, thash, është, nuk është ofendim. Shkosh në strip club me 10 geta rrjete. Është ofendim për ty, nuk është ofendim. E do me përdor ti si ofendim, përdore moj. Atë punë ke, thash, me përdor si ofendim. Kisha qenë unë e keqe, akoma e keqe, kisha qenë ndoshta mund e brikos, aq më keq, u që brikena tu e nda. Afro, thash, këtu mu afro. Hajde. Next. Ajo është një nga ato tipet, si ndoshta del me zërë zi nga këtu. Next. Po, shkoj... Next. Po jo, miri, s'është e kalibrit. Po, do me thënë një bie që ti s'prano si lloj batute. Mos prano batuta, ti pse bën batuta? Come on.